Ne jemi një kombë që rreh në 2 shtete. Shqipëria është shtëpia juaj, ashtu si Kosova është shpirti ynë. E nderuar Presidente e Republikës Kosovës, zonja Vjosa Osmani Sadriu, e nderuar Kryetare e Kuvendit, zonja Albulena Axhiu, e nderuar Kryeministër zoti Kurti, të nderuas drejtues të institucioneve kushtetuese, të nderuar antar të kabinetit qeveritar dhe deputet, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, të nderuar përfaqësues të jetës politike, akademike, kulturore dhe fetare e mediatike, si dhe organizatave të dala nga lufta, veteranë dhe familje të dëshmorëve, nderuar familja Rugova, nderuar familja Jashari, i dashur Baca Rifat, vëllezër e motra, të nderuar miq ndërkombëtar të ftuar pjesëmarrës sot në këtë ceremoni. Është kënaqësi për mua që të jem prezent në këtë solemnitet të Kuvendit të Republikës Kosovës. Në emër të Republikës së Shqipërisë, ju uroj gëzuar ditën e pavarësisë. Çdo shqiptar kudo ndodhet, çdo familje shqiptare në Shqipëri a diasporë, sot ndihen pjesë e festës, e gëzimit, e urimit dhe krenarisë. Sot është një ditë e madhe. Sot, Kosova mbush 18 vjeç. Në jetën e një njeriu, kjo është mosha e pjekurisë. Momenti kur ëndrat e fëmirisë marrin formën e përgjegjësisë. Në jetën e një shteti, ky përvjetor është dëshmia se Republika e Kosovës është një realitet i pakthyeshëm, një shtet sovran. Kosova ishte vendi ku liria vritej, sot është vendi ku liria funksionon, ku liria frymëzon. Kosova e sotshme është një shtet i ri në vite, por me rrënjë të thella sakrificash, kontributesh dhe meritash. Ajo ecën me hapa të sigurt drejt së ardhmes, pa harruar kurrë themelet mbi të cilët u ndërtua. Intelektualët dhe studentët, mendimtarët dhe luftëtarët u bashkuan rreth ideal dhe idesë së pavarësisë dhe luftuan me sukses për ideale të mëdha, për lirinë, për drejtat e tyre, për identitetin kombëtar shqiptar dhe mbijetesën. Nga mençuria dhe vizioni paqësore largpamës i presidentit Ibrahim Rugova, që i dha Kosovës miqt orientimin euroatlantik dhe besimin në vlera, nga Adem Demaçi që me sakrificën e tij për liri e bashkim u shndërrua në ndërgjegje kombëtare, te pushka, trimëria dhe heroizmi i heroit ton kombëtar Adem Jashari dhe lufta e drejtë çlirimtare e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që i dha Kosovës lirin. Ky popull ka treguar se është qëndrestar dhe i pathyeshëm. Kosova ishte me fat që i pati, i rriti, i besoi dhe sot i mban ashtu siç e meritojnë, simbole frymëzuese të Republikës Kosovës. Kosova është një histori e jetuar suksesi, një histori që bën krenar kombin ton dhe të gjithë ata që luftuan dhe kontribuan gjatë viteve e dekadave, por bën krenar gjithashtu edhe miqtë e partnerët tanë strategjik, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkësinë Perëndimore. Për herë të parë në histori, NATO përdori nenin e angazhimit, duke parandaluar katastrofën humanitare, spastrimin etnik, gjenocidin dhe dëbimin kolektiv të qytetarëve të Kosovës, duke mundësuar rikthimin në shtëpitë e tyre, rikthimin në tokën e tyre, rikthimin në shtetin e tyre, rikthimin në familjen e vlerave europiane. Në këtë përvjetor, mendimi ynë shkon tek ata që nuk janë fizikisht mes nesh. Zemrat tona janë me dëshmorët e lirisë aty ku ata prehen. Por sot, mendimi ynë është edhe me ata që po përballen me një betejë të vështirë, të padrejtë dhe vendimtare në Hag. Historia e Republikës Kosovës nuk mund të kuptohet
dhe as të shkruhet pa emrat e Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit, Recep Selimit dhe bashkëluftëtarëve të tyre. Ata që dje udhëhoqën popullin drejt lirisë, sot po përballen padrejtësisht me akuza të montuara në gjykatën ndërkombëtare, duke na bërë të gjithëve të ndihemi të fyer, të paragjykuar dhe të akuzuar. Ata, ushtria shtirimtare e Kosovës dhe të gjithë të tjerët që morën armët për të kërkuar lirinë për adeun e tyre, lirinë për familjet e tyre, për tokën e tyre, gjuhën e tyre, të drejtat e tyre, janë siç kanë qenë e do të jetë gjithmonë, kudo, kurdo e në çdo kohë, simbole të lirisë. Ata janë memorie shtetërore e kombëtare. E vërteta nuk mund të tjetërsohet dhe historia nuk mund të rishkruhet e as ndryshohet, sepse liria ka emër, liria meriton respekt, liria meriton drejtësi, liria meriton mirënjohje. Republika e Shqipërisë është me UÇK-n, me komandantët dhe ushtarët e UÇK-s, me qytetarët e Kosovës me dhimbjen dhe zemërimin e tyre. Shqipëria ka qëndruar pranë Kosovës, Shqipëria qëndron sot krah Kosovës dhe do të qëndrojë jetë e motë me Kosovën. Në këtë përvjetor, ne kujtojmë se Kosova nuk ishte e vetme në luftën e saj për liri. Mirënjohja jone e përjetshme shkon për familjen e kombeve perëndimore, që u bën jo vetëm aleat, por edhe ndërgjegje morale. Mirënjohja jone e përjetshme shkon për Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO-n dhe miq ndërkombëtar që ndalën gjenocidin ndaj popullit të Kosovës. Sot Kosova nuk është vetëm produkt i kësaj ndime, por një nga mbrojtëset më të qëndrueshme të këtyre vlerave. Të nderuar miq, vëllezër e motra, Kosova e sotshme na bën krenar. Ajo ka konsoliduar institucionet demokratike, ka zhvilluar procese zgjedhore të qeta dhe gjithëpërfshirëse dhe ka dëshmuar pjekuri demokratike. Vullneti i qytetarëve i shprehur qartë në zgjedhjet e fundit tashmë ka marrë formë institucionale me konstituimin e kuvendit dhe formimin e qeverisë së re. Sfida e tanishme është që ky mandat i besuar nga qytetarët të përkthehet në qeverisje të përgjegjshme, vendimarrje të guximshme dhe përballimin me guxim dhe me mençuri të sfidave të dialogut dhe të integrimit evropian. Urime dhe suksese institucioneve të reja në përmbushjen e përgjegjësive shtetërore. Të nderuar të pranishëm, bota është në ndryshim. Në pak vite po ndryshojnë 10 vite politika, pakte, modele dhe projekte. Shqipëria dhe Kosova janë të orientuara drejt dhe pa ekuivok. Kjo nuk është zgjedhje jon kalimtare. Kjo nuk është zgjedhje e rastësishme. Është zgjedhja jon strategjike, afatgjatë dhe pjesë e identitetit ton kombëtar. Marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Kosovës është organike, vllazërore dhe e shenjtë. Ne jemi një kombë që rreh në 2 shtete. Shqipëria është shtëpia juaj, ashtu si Kosova është shpirti ynë. Bashkëpunimi ynë në çdo fushë nuk është zgjedhje politike dhe as interes i përkohshëm, është detyrimi ynë ndaj brezave. Shqipëria dhe Kosova krah për krah ecin sot në të njëjtin bushull drejt një hapësire ku vlerat e lirisë, demokracisë dhe paqes janë të pacënueshme. Ky 18 vjetor na rikujton se ashtu siç ishim bashkë në ditët e vështira të mbijetesës, do të jemi bashkë edhe në tryezat e Brukselit për të dëshmuar se shpirti i shqiptarit ka qenë dhe do të mbetet gjithmonë e përjetësisht euroatlantik. Shqiptarët në rajon, si në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni të Veriut, Malzi dhe Serbi, kanë qenë dhe mbeten një faktor i rëndësishëm, emancipues, integrues dhe evropianizues, si dhe kontribues për paqen, sigurinë, stabilitetin dhe begatinë në rajonin tonë, por edhe më gjerë. Nuk mund të ketë Europë të plotë pa një Kosovë të barabartë mes të barabartëve. Shqipëria do të vazhdojë të jetë një zë i Kosovës në çdo tryezë ndërkombëtare, derisa flamuri i saj të valvitet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në NATO. Republika e Kosovës e meriton statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian dhe heqjen e çdo mase kufizuese. Një Kosovë e integruar dhe një faktor shqiptar i fuqizuar janë garanci për stabilitet, demokraci dhe fqinjësi të mirë. Pas 18 vitesh,
Kosova nuk është më një projekt shprese, është një shtet real, me sfida reale dhe me potencial të jashtëzakonshëm. Kosova sot është më e fortë se sa dje dhe më e përgatitur për sfidat e së nesërmes. Sfidat mbeten, por edhe vendosmëria jonë për t'i përballuar ato është e palëkundur. E ardhmja e Republikës Kosovës është europiane, demokratike dhe e lidhur ngushtë me Republikën e Shqipërisë. Të dashur vëllezër e motra, me këto mesazhe vllazërore unë dëshiroj të konfirmoj edhe një herë se është e përbashkët për çdo kryetar shteti të Shqipërisë, qeveri apo parti politike, institucion apo qytetar shqiptar. Urimi që Kosova të ketë progres demokratik e mirëqenie për qytetarët e saj, të ketë sukses dhe zhvillim, të forcoj paqen, të avancoj dialogun politik dhe të mbetet jo vetëm shteti me moshën më të re të popullsisë, por edhe shteti që ndërton një të ardhme europiane për rinin, me rinin dhe në pritshmëritë e të rinjve. Gëzojeni këtë liri të fituar me gjak dhe të mbajtur me mund dhe sakrifica. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi për jetë, pavarësia, bekuar qoftë Republika e Kosovës, rroft kombi shqiptar, rrofshin miqt e shqiptarëve.